Duke folur për zbatimin e vendimeve të Kongresit të 5 të partisë për vënien e interesit të përgjithshëm mbi në fillim ishte kinemaja, më pas televizioni. Ato na ushqenin me kronika gri, me shumë propagandë dhe pak të vërteta. Fjala zhurmues ka ngacmuar në memorien tuaj. Ka bërë zhurmë në skutat e thellat kujtimeve, duke sjell në imagjinat televizorin Iliria Bardezi. Një televizor me një band të vetme atë të VHF-s. Bandën tjetër UHF e sajuam vetë me atë që quaj kanoqe e grupit. Kështu nedve, ngrinim antenat dhe mundoheshim të eliminonim zhurmuesin e kanaleve të huaja televizive. Po cili ishte zhurmuesi që bënde lavazhin e mendjeve tona? Mirëmbrëma. Do të qëndrojmë sonte në vitin 1959. Jemi ende në vitin e dashurisë së madhe mes popullit ton dhe atij sovjetik, një dashuri e cila do të arrijë kulminacionin më 25 maj kur vendin ton do ta vizitoj Nikita Khrushchev. Mirë se ardhët në gjirin e popullit ton. Këto qast e gëzimi do të ngelim të paruara. Shoku Nikita Sergejevich Khrushchev, i shoqëruar nga shoku Enver Hoxha, kalon në revist Rojen e Nderit. Dragoj tavarish Enver Hoxha, dragoj tavarish... Në fjallën e ti të përshëndetjes, shoku Nikita Sergejevich Khrushchev, ndër të tjera tha, me gëzim të madh ne po vim në tokën e Shqipërisë mike. Ju faleminderit me gjithë zemër juve të dashur miq, Komitetit Qendror të Partisë së Punës së Shqipërisë, Qeverisë së Shqipërisë Popullore për ftesën miqësore për të vizituar Republikën tuaj. Правительству Народной Албании за дружеское приглашение посетить вашу республику. Më poshtë shoku Khrushchev tha, отношения между нашими странами отличаются особой теплотой. Marrëdhëniet midis vendeve tona shquhen nga një ngrohtësi dhe përzemërsi e veçantë. Ne jemi të bindur se vizita e delegacionit të partisë dhe qeverisë sovjetike në vendin tuaj do të shërbejë çështjes së forcimit dhe zhvillimit të mëtejshëm të miqësisë dhe bashkëpunimit vllazëror midis popullit sovjetik dhe popullit shqiptar. Më 3 qershor të vitit 1959, përpara largimit, Nikita Khrushchev do të vërë gurin e parë në themelet e Pallatit Kulturës Tiranë. Dita 3 qershorit do të ngelet e shënuar në historinë e Tiranës. Në pazarin e vjetër
Erdhën shoku Grushov dhe shoku Malinovski të shoqëruar nga udhëheqësit e partisë të shtetit për të marrë pjesë në ceremoninë e vendosjes së gurit të parë në themelet e pallatit të arshëm të kulturës. Rrofshi Samale shoku Grushov, paçi dorën e mbarë. Mirënjohja jonë dhe prezave të arshëm për ju, shoku Grushov, do tjetë shenje e dashurisë pakufishme që kanë shqiptarët për vendin e madh të Sovjetit. Prishja e pazarit të vjetër solli ndërtimin e pallatit të kulturës. Për zanat qinte atyre viteve, prishja e pazarit të vjetër ishte një humbje për artizanatin. Sonte, të ftuar në emisionin Histori me Zhurmues, kemi një qytetar të vjetër të Tiranës, zotin Osman Reçi. Vërtet ai është qyteti i Tiranës, por është një pamje e pjesme e qytetit të Tiranës, të pazarit të vjetër, i cili ishte kështjella e aktivitetit të qytetarëve të Tiranës. Ishte një objekt i tillë që mund të them i ndërtuar nga një arkitekt. Për vetë faktin se në të gjithë të pazarin e vjetër ishin ndërtuar të gjithë profesionet e ndryshme që ushtroheshin. Çdo rrugë kishte profesionet e tija. Pra kështu qytetari e ditë ku do shkonte për të kryer shërbimet e tija. Dhe viti 1959, dhjetori 59, erdhi sinjali për prishjen e pazarit të vjetër. Kjo me të vërtet ishte një goditje e madhe për gjithë qytetarët e Tiranës. Cili ishte sinjali? Sinjali ishte i papritur. Vetëm një vendim me shkres i dhjetorit të 59-ës i të prishen e pazarit të vjetër pas një lloj diskutimi. Pra ne, pronarët e pazarit të vjetër, nuk ishim drejt të reagoheshim për prishen e këtij pazari. Pati reagime, por reagime spontane, jo demonstrative, për të bërë një grevë apo për të bërë një protestim në lidhje me këtë prishje e këtyre dyqanëve. Pse nuk reagoi asnjëri? Nuk reagojmë se ishte regjimi i tillë që ne nuk mund bëshim. Nuk kishim sindikata, nuk kishim shoqata. Prandaj ne Tiranësit apo të gjithë tjerë pjesëtarë që ishin në pazarin e vjetër, ishin të detyruar të nënshtroheshin këtij diktati për vendimin që mori qeveria asaj kohe. Në atë vendim ishte parashikuar data se kur do të prishej? Data ishte parashikuar. Ishte data 19 dhjetor 1959. Dhe që një goditje e rrëfeshme. Parashikoheshin atë vendim ku do të sistemoheshin të gjithë dyqanjit? Asnjë lloj orientimi, asnjë lloj propozimi për ndërrimin e dyqanit dhe me shku me bë një aktivitet në një dyqan tjetër. Pra, ishte vërtet një goditje psikologjike këtë gjithë qytetarët e Tiranës. Unë po bëj një shembull. Familja jeme përbësh për 6 vetash. Kryetar të familje kishë babën. Baba bashkë me nënë bëshin kunora e pare familjes tonë. Në këtë kunora u lindën 4 fëmijë. Më i madhi isha unë dhe më i vogli ishte 5 vjeç. Në moshën time nuk e imagjinoishim dot prishën e këti aktivitet pazarit vjetër, por më vonë e ndim me humbjen që u kriju në familjen tonë për të ekzistu, për të jetu. Pra nuk ishë madhë tjetër, vetëm ishte aktiviteti që bësh në këtë pazarit vjetër. Dhe nëna ishte pa punë? Nëna ishte pa punë, vetëm baba mbante 3 fëmijë. Për faktin se isha në moshën 28 vjeçare atëherë, kisha fillu punë, por mund të themi me plot gojën, pra ishte një goditje, pse jo vetëm familje tonë, po kishte edhe familje tjera të cilët... Sa dyqane ka pasur në atë kohë në pazarin e vjetër? Unë më them, parafërsisht, po që është dhe më tepër, pazari i vjetër kishte një sipërfaqe për 300 dyqanesh.
dhe me prishjen e pazarit vjetër ishte tendenca për të ngrit pallatin e kulturës, që është sot në qytet Tiranës. Që në kronik thuhet se ishte një dhuratë e bashkimit sovjetik. Ashtu është e vërtet. Por, më vonë erdi prishja e marrëdhënieve shqiptare sovjetike në vitin 61. Dhe sovjetikët këtë pallat kulture nuk e përfundurën. Që për mendimin tim, është një pallat që nuk ishte bën as kërkuje. Pazari të vjetër i erdhi fundi, por nohen dyqanet dhe shtëpitë vjetra. Kryeinxhinieri sovjetik Trofim Mikhailovich Tol dhe kryeinxhinieri Sokrat Mosko kontrollojnë skicat e vendit ku do të ndërtohet pallati i kulturës, dhurata e miku ton të madh Bashkimit Sovjetik. Për pastrimin e shpejtë të vendit nga këto gërmadha, çdo të diel ndihmojnë kindra kryeqytetas. Ata janë të gëzuar se me punën e tyre ndihmojnë zhdukjen e gërmadhave të skaluarës që shëmtonin qendrën e Tiranës. Për zbukurimin e qytetit të tyre, tiranasit janë zotuar të bëjnë shumë orë punë vulletare. Pazari Vjetër nuk ishte vetëm një qendër tregtare, ishte edhe qendër familjare. Mund të kujtoj disa nga familjet tiranëse, si për shembull familja Tufina. Ishte një familje që kishte një sipërfaqe të madhe toke dhe shtëpia. Në të njëjtën kohë është dhe familja Kona, e cila ishte fqinë me familjen Tufina, edhe kjo një familje e lashtë dhe me tradita të lashta tregtare dhe sportive. Po aty kanë banuar dhe familje Pazari. Po gjithashtu mund të përmend familje Beshiri. Kemi familjen Gurashi, një familje e nderuar ardhur nga qyteti i Shkodrës, pa kujtuar të tjerët, të cilët nuk janë vetëm këto 5 familje që unë parashtrova, por në pazarin e vjetër ishte një restorant model i ditëve të sotme. Atë restorant e kishte Dhuka Papovdi, biri i cilit ishte Miço Papovdi. Familja juaj me çfarë merrej konkretisht? Babai jem i merresh me personin posar. Por në pamundësi për ne e vazhdo më tepër këtë, filloi një aktivitet tjetër tregtar. Për brinë babait tim ishte xhxhaj jem. Xhxhaj punonte personin tenishë punuesit. Po gjithashtu dhe gjyshi jem në një skaj tjetër që quhet rruga e farktarëve, edhe gjyshi jem ushtronte personin e tenishë punuesit. Bashkë me dy djemë të tij. Pra mund të themi në përgjithësi, Pazari i Vjetër jepte një kontribut të paqëshmueshëm për aktivitetin që bënte, në nimin artizanale dhe në tregtinë e profesioneve të ndryshme, apo tregtive të ndryshme. Mbasi u prish dyqani juaj, sa vjet vazhduan deri në momentin që babai juaj hapi një dyqan të ri? Babai im hapi një dyqan në periferi, por që aktiviteti i tij ishte pakët. Unë mund të kujtoj diçka tjetër që është më tragjike. Ne sovjetikët, me prishjen e marrëdhënieve, pallati i kulturës meti i papërfunduar. Kështu që i lindën problemet shtetit tonë të asaj kohe, çdo bësh me pallatin e kulturës. Mund të kujtoj të ndjerin Ferit Stërmosi, arkitekt dhe inxhinier, i cili ai qitë në krye këtë pallat që ne shikojmë sot. Se po të ishte për sovjetikët, ajo do kishte me gremin të këneve. Po kështu edhe zanat qitë tjerë apo të rektarët, unë do kujtoja rrugën 28 ndori. Në kraun e majtë po të shkojsh duke marrë nga gjamia, a gjitë me ato, po nga sahati, në vazhdim të gjamiës vjetë, në kraun e majtë ishin të rektarët e Tiranës, të cilë do të kishin aktivitetet më të madhë. Duke fillu nga familja Begeja, Petrela, e të tjerë. Pra, si që thash më para, Pazari Vjetër vërtet e mënohet me emë Pazari Vjetër, por Tirana ka pas dy pazare. Pazari Vjetër për cilën thamë bëndë këto kontribute e aktivitete, kishim edhe Pazari në ri, të ksheshi Avni Rostemin. A i kresisht ishte ndatu për Tirana ndimë fshatarve që prodhimit që bëshin ata, të trektojshin në këte zonë që ishte në periferi. Kështu që filloi aktiviteti tek pazari i ri të bësh më i madh për vetë faktin pse u prish pazari i vjetër dhe filloi aktivitetin pazari i ri. Po të vim më pas në kohë, shteti hoqi dhe aktivitetet private.
Jo vetëm që hoqe, po mund themi diçka më tepër. Rrueshin artizanët që punoheshin në shtëpijat e tyre në një parëllim, pse në çdo kohë ka pas njerëz që çojshin fjalët e ligta, themi më mirë, mos të themi në thojza spiona, vërtet. Pra çdo një rruesh, pse po diktohesh, ai arrinte deri të burgosesh. Gjobitja ishte e para, por mbahesh në aktivitetin që bënte. Cilët artizan punonin fshehur? Këpucari, rroba qepsi. Te ne që punosen nuk mund ta bënd atë pse kishte zhurmë. Llamarina kishte zhurmë edhe në dhe ishte i zbuluar. Të tjerë pastaj ishin detyruar o të bëshin aktivitetin në periferi, si që thashtë Tiranës, ose duhet të leshin fare. Për mua pazari vjetën, në rrasë se nuk do përishe, jo për nostalgjin time, por menoj edhe për moshatarë tjerë. Apo dhe aspektin që të regut juve, pazari vjetën mund të restaurohesh. Dhe shteti në përmjet turizmit kryon të tarnat të pa imaginushme. Ishte vërtet një pazari vjetën që ta kishte zili çdo njeri. Ju në atë kohë keni qenë djalë në moshë tre, keni qenë futbolist, në mos gabojmë, me ekipin e Tiranës. Besoj se nuk e keni ndjerë shumë prishjet e pazarit vjetër, po baba juaj besoj e ka ndjerë të vjetër. Unë bisedojshë më tepër me nënë, pse baba e njënë të tepër prishjet e pazarit vjetër. Prishjet në aktivitet ti, për të majtë fëmijët e ti, për të përballu nevojat familjare, si çdo qytetar tjetër i vendit tonë. Ka reaguar ndonjëherë babai? Nuk mund bësh reagim edhe me shokë dhe me miqë. Pse në atë kohë do kishe pasoja të pa imaginushme. Unë do të binja një shemë tjetër. Erdi Nikita Krushovi në Shqipëri. Në 59. I them gjajës dhe babës, duke qenë ashtu si që tha tjo, djeliri. Hajde të shikojmë se ka arë Krushovi do vendosi tullën e parë tek Pallati i Kulturës. Ato më shprejnë kështëm. Djalë më thanë, ikë se je i ri, më vonë dhe e kuptosh që ishte prishe e pazarit vjetër. Dhe me dëvërtet, një parashikim të pa imaginushëm të pasojve që erdhën më vonë. Ndërkohë me që jemi në ditët tona, çfarë ndodh me pronat tuaj aty mbas Pallatit të Kulturës? Kemi marrë vendimet nga Komision të Kthimit Pronave. Ka përplasje në mes pronarëve. Hipoteka nuk është në gjendje. Kemi 5 vjet që shkojmë në hipotekë dhe nuk është në gjendje përcaktoj pronët e secilit. Po ju, zoti Osman, keni prona tek pazari vjetër? Kam 3 prona. 2 nga cilat mi ka zënë Pallati i Kulturës, nësa të tretën e kam pronë të lirë, të cilën Komisioni i Kthimit Pronave nuk më kthen. Dhe nuk arrit kuptoj pse nuk më kthen. Nuk kam pretendime për dy pjesët që janë të xhaxhajtim dhe të babajtim, siç thash më parë te Pallati i Kulturës, por ama pretendimin për të sipërfaqja tokës që kam prej 206 metra, që ja kam parashikim nga gjyshi im Recep Kaimi. Pronë të cilën e kam me dokumenta originale dhe pra Komisioni i Kthimit Pronave, apo më mirë të themi nga Hipoteka e Tiranës, kjo pronë nuk më kthehet. Kjo nuk është një fjalë që po e kaloj kalimthi, por unë do them që të gjithë pronarët që disponojnë ato prona atje, do të jenë vërtet pengesë për ndërtimin e objekteve të reja pa dhënë certifikatat e pronësisë. Çdo pronar e ka me diesat e kanë nga pararësit e tyne dhe ne do reagojmë pse prona të shkojë tek i Zoti. Zoti Osman, të falenderoj që ishit në programin Histori me Zhurmues. Faleminderit nga ana ju, ju faleminderit tepër. Gëzuar shok, gëzuar vitin e ri 1959, sukseset të tjera në punë dhe në jetë. Veçanërisht e bukur është festa e vitit të ri për të vegjëlitarë. Për ata u organizuan kudo dëfrimet e ndryshme. Ja dhe plaku që vjen për vitin e ri. Bashk me këshillat për të qenë nxënës dhe pionier të mirë,
a ju sjell të vegjelve dhuratat ndryshme. Kështu me gase hare u prit kudo viti i ri, viti që do t'i sjell popullit ton fitore të tjera në punën e tij paqësore. Në aeroportin e Tiranës, erdhi anija sovjetike Airit, aeroplan i ri turbo Eli 4 motorës Tu 114. Ky aeroplan është ndërtuar nga një kolektiv ndërtuesish me akademikun e njohur Tupolev në krye. Distancën prej 2500 km nga Moskën e Tiran, ajo e kreu në 3 orë dhe 15 minuta. Me të mund të udhtojnë deri në 220 pasagjer bashkë me bagazhet e tyre. Për pasagjerët, në aeroplan janë krijuar kondita të mira udhtimi. U dha sinjali ndeshjes të waterpolo midis skuadrave Partizani dhe Durrësit e vlefshme për kampionatin kombëtar në këtë lloj sporti. E dyja skuadrat paraqiten kandidate për titullin e kampionit. Ekipet luftojnë me këmbëngulje për të bërë një lloj sa më të bukur dhe për të dalë në krye të klasifikimit. Ekipi ushtarak duke pasur avantazh në golavarash, fitoi ndeshjen. Kështu skuadra Partizani zuri vendin e parë dhe fitoi titullin kampione për vitin 1959. Baj nëna të gëzoj në vashë zo Si që ndërruan, shpres të akon të këshkuan Po këta lotë, këta lotë të qmike ti Lëri nazet, nazet, lëri moj tani Se ti djali nuse moj e zjo dhe dhe Gaz për ty në jet Mi ke nase gjithë këto Qera qine bukuro Po pse bën si ku nuk do Me shamine dhe ndrito Ti në gaz, ti në kryen e dhe pas E kënga le guqa se barda nuse Gjithë të mira të uroj me jetë e mor Gazi ju ti dhe ju një është të sot Daj dhe zemra jonë me ty sot këndon Lumë të rituron Këta lotë, këta lotë, qmi këti Lëri nazët, nazët, lëri moj tani Se ti djali nuse moj e zjo dhe dhe Gaz për ty në jet Mi ke nase gjithë këto Qera qine bukuro Po pse bën si ku nuk do Me shamine dhe ndrito Hej në vale, ki në gaz Ti në kryen e dhe pas Kënga le guqa se barda nuse Muzika
me të bardha dhe shuro, s'pukurua si u limën gjezito, shoqet të qëndroj në rotull vashëzo, sonte të kanë nesër me të sjana, po këta lotët dhe ta lotët shmike ti, lëri nazët, nazët, lëri moj tani, se ti djali nuse moj e zjo dhe ve, gas për ty në je. I kena se gjithë këto, kjera qine bukuro, po pse bën si ku nuk do, me shamin e dhe ndrito. Hej në vale, ki në gaz, ti në krye neve pas, hej kënga le buqa se barda nuse, se bën si kur zdo. Do të qëndrojmë përsëri në disa detaje të vizitës së Hrushovit në Shqipëri, por fillimisht le të sjellim disa nga ngjarjet e tjera që ndodhën në Shqipëri në vitin 1959. Në qytetin e Tiranës atë vit do të ndërtohet centrali i parë telefonik automatik dhe unë për këtë kam të ftuar një nga teknikët veteran të centralit, zotin Burhan Vahiti. Mirë se erdhët. Për një rrjet telefonik modern duhen zhdukur dhe këto tela e shtylla nga rrugët e kryeqytetit tonë. Vendin e rrjetit telefonik të vjetër e zën kabllot nëndeshme të cilat evitojnë avarit. Nëpërmjet këtyre kabllove bëhet lidhja me centralin. Këtu bëhet instalimi aparateve të centralit të ri me kapacitet prej 4000 numërash. Në të njëjtën kohë kryen dhe punimet për përfundimin e aparatit interurban. Makineritë e kontrollit teknik do të sigurojnë një funksionim të rregullt të centralit. Puna për montimin e këtyre makinerive të ardhura nga Republika Çekoslovake është në fazën përfundimtare. Në 20 tetor u vunë funksionim 2000 numrat e para të centralit të ri telefonik të kryeqytetit. Në ditën e festës së çlirimit do të vinë në përdorim dhe 2000 numrat të tjerë për nevojat e kryeqytetit. Aty në montimin e centralit automatik prej 4000 numrash kanë ardhur specialistët çek. Aparatura ishte çeke, montimi në zgjati gati 9 muaj. Edhe kishim marrë angazhim, do më thënë, që ta marrëshim me 29 nëndorë me rastin e qërimit të Shqipërisë. Atëherë, centrali automatik ishte prej 800 numrësh. Do më thënë, ishte centrali vjetër, sistem, do më thënë, që në kohën e luftës e kishim përdorë, e kanë përdorë Gjermantë në ndrejtimin e specialistëve të vjetër, si që kanë qenë Sovokti, Çako, Iqme, Desha, e tjere, e tjere. Arritëm të më thënë që në vitin 1959 ne të montojmë një central 4000 numrash. Përveç këtyne aparaturëve të centralit automatik, ne vunë në funksionim montum centrale interurban, që gjithë banorët e Tiranës kishën mundësi me bo mua vetë me gjithë problemen me rrethet. Përveç këtyne në kohën kër u montu centrali automatik edhe centralit interurban, montu dhe aparatura, që neve i qyshim atëherë tre kanalç, ishin në aparatura të markës standard të ungarez, që kishë mundësi me folë, në përmjet të në me folë edhe me jashtetit. Gjëtë saj kohën neve montu dhe centrali në për digastere. Përveç kësajt ne montu në centrali automatik në spital civil, 200 numërësh. Montum centrale gjysë automatik në maternit, në senatoriumin 200 numrash. Montum në maternitet centrale automatik 200 numrash. Këto ishin një farëndimi për centralin tonë. Del pytja, a rindën të furnizoheshin me këto numra
qyteti Tiranë, domthon kryeqyteti. Kush mori telefon në fillim? Në fillim fare kur ishte 800 numrësh, atë kuptohet tash se mësh janë ato personalitet më të rëndësishme. Atëherë kur mbaroi montimi i këtij centralit, aty bësh thirrje kush do telefon. Kush do telefon? Pastaj me kohë fillon njerëzit gjithë janë nin shihen në telefonet të fillon njerëzit me kërkesa aty në që në fund nuk e spërballoshin dot. Në fillim kishte kërkesa për telefon. Pastaj në 69-ën u bë dhe centrali u shtesë centrali 2000 numra automatik. Bra, u bë centrali 6000 numra. Këtë central, këtë shtesë neve bëm krejtësisht me forcat tona nga materialet që kishim mbetë në vitin 59. Them të drejtën kemi pas një përgjigje që ka qenë shumë nikoqir, edhe kur i qiti ato materialet edhe ta do ta bëjmë vetë centralin, ne u habitëm të gjithë. Edhe në fakt e bëm shumë mirë centralin, doli me kualitet shumë më të mirë se sa ato që kishin bëjë çekët, edhe kur erdhën çekët për të pa, domethënë se si është mirëmbajtur centrali, edhe ato u habitën. Bëje sa dyshemen e lashe me Laneu. Laneu nuk e kuptojnë të rinjtë sotëm. Laneu ishte një ilaç, si puna i ilaçet e rrobave. Edhe neve majshim në aty në central pandofla Shajagu. E kur ka ardhë i drejtori për gjithshëm, është detyru t'i heqi kjo dhoma hyrjes, këpucët, edhe kemi dhëmë pandofla që ka hymë rënda. Përveç sajtë në keshim edhe një pajisje tjetër ndërlidhje kufizume, që fliqin të kryeministri, Enver Hoxha, Mehmet Sheu, antarët e biros politike. Jam kurios, si lidheshin me këtë nomenklatura, që bloku me qytetet e tjera? Këtë kishim sa ju diçka vetëneve, se na e kërkoshin si mund të flidhim sa ma shpet, të ndi, edhe kishim sa ju vetëneve si teknik, edhe e kishim përdorim këtë rrethët. Po. Edhe kishin me 8 rrethe. Atje fliqin me Komitetin Ekzekutiv, me partin, me seksionin e bujqësisë, seksionin e arsimit. 8 rrethe kryesor kanë qenë Shkodra, Durrësi, Elbasani, Lushnja, Fieri, Qirokastër dhe Korça. Keni rastisur të komunikoni me udhëheqësit nëpërmjet centralit? Me thonë të drejtën, nuk komunikoshim. Ne që punojshim aty, mund t'i dishim të numra, për shembull. Por që t'i marrëshim direkt, nuk i merrshim dot. Se atëherë shpesh njerëz të pandërgjegjshëm, qoftë edhe për mund, qoftë për gredo, të në tip, merrshin në telefon edhe talëshin, bëjshë shaka. Çfarë shaka është, për shembull? Një shaka e tillë neve që është bërë atëherë në drejtim të Bekir Ballukut, na ka vunë lëvizje gjithë pas telegrafën për të vetë. E mërshën, e morën telefon për Gjera Lukun, e shanë, e bëhen në këtë djunë. Kjo që ato të shqetsime që i boshin, e ja ishën direkt me firën drejtorit. Drejtorit se qarë bëndë, pas ta e zbuste, e caronë, e bëndë, e dinte e pas ta. Në përmjet të i centralit tonë, automatik, kishën mundësi me folë, me të mërmjet, në përmjet të në kanaleve, kishën mundësi me folë gjithu dheqja. Dhe kam qenë në shërbim një natë kur Enver Hoxha dhe Mehmet Sheu kanë qenë në Moskë, që ju prishën mardhanët atëhere, dhe ka dalë Enver Hoxha, ka folë me Bigir Balukun. E i ka thënë, ndigjo, tha Moskë, tha Krushovi, tha na fali gjithë ndimat edhe kredit, tha të. Një entuziazm të ka to dhe entuziazm të Bigir Balukun. Në fakt, për ne që nuk e njëshin politikën, edhe për ne kishe një fare entuziazmi. Të në të se nësë dishim se që bëhët jashtë. Unë kam komuniku me këto të gjithë antarët e biros politike. Mënyrës e su silta, Enver Hoxha me ne teknikët, se dy teknikë ishim që mirë mbashim këtë pajisje, shpeshe mu më linë të pytjen, si ka mundë si ka gjentil. Në një kohë që aji vrau burën e motërës. Ndërsa kur fliste me të sheu të them të drejtën që të dridheshin. Edhe posu përgjigje në kohën e duna i të bënd të namin. Me thënë që neve teknikët kemi pas censurë, vallaj edhe frikën e kishim. Mu nuk ka do në incident, vetëm që unë ka marrë njërë një vrejte me para lajmërin pushimi, që nuk kisha faj, kuptoti, po që më vonë me që unë kërkoj falje. Se s'kisha pushim, për atë moment
që vam thamu të vijat të arestoj, edhe neta një javë në shpi pa dalë, se këshu ishte urni, dërse u sjaru mua bedi, këshu që këto ishin presione për frikë, të ti, pa më varësi se neve, themi të drejtë, ne brezi vjetë që kemi punu aty, kemi qenë shumë të ndërgjeqëm. Unë si person, nuk më e menë 25 vjetë të kemë shku njëherë me vonesë, edhe njëherë që janë vonumë, kanë mënë telefon se qka bëvaki. Një punë të madhe kanë bërë dhe fillerojtësit. Fillerojtësit kanë qenë me punën më të vështirë. Për shembull, neve kemi pas stacione komunikimi, për shembull Tirana direkt, nuk mund nisesh fillerojtësi jonë të shkonte deri në Peshkopi, mas linjës. Po kemi pas Muriz, kemi pas vend tjetër, kemi pas Maqellar, pastaj Peshkopi. Edhe çdo ditë ato dilshin në prova të madh gatishmërinë e linjës. Se në përmjet Peshkopis, për shumë ishe lidhë tre kanalqi, që lidhëshe me Shkupin, edhe rrethinat mrena Jugoslavis, lidhë një kanal e kishim me Bashkimin Sovjetik, edhe një kanal e kishim me Demokracitë Populore, që komunikoshin, do më tënë, për bisetat nëryshme. Pëse qëfar biseta bështë, unë, ato shokë që punojshme me aty, i një gjojshë, po përmërësisht është një gjojshë, neve nuk mund të fliqim. Neve ishim njerëz të aty që punojshim, ishim njerëz të zgjedhur. Të besuar? Për momentin, në disa momente, thëmë mund që ka qenë e drejt, a e parimi me forca tonë. Neve të kishim bazën materiale, nuk kishim nevoj asë specialista qek, i herë vetë më erdhëm atër. Asë speciali i bëjshim gjithë shka vetë. Montojshim vetë, sajojshim vetë, edhe shërbimja bëjshim po vetë. Si këtë centrali, këtë që mëntum neve në 92-shin, e ndam pjesë-pjesë edhe qumë në përrethe. 2.000 numra qumë në Kukës, 2.000 numra në Peshkopi, 2.000 numra në Burrel, edhe 500 numra në Milotë. Si duke të ishe direktiva për të zhvillu i qikë verijun. Edhe këtën qëntrali ka mundu unë, edhe ka maru punë atëherë unë në 31 djetor të 96-ës, me 23 janartë të 97-ës, unë kam dalë pensionë. Sa vjetë keni punuar në postë? 25 vjetë. Kolekte mi, unë kam një, për shemë, sot është një Renzi Mara. A e është pensionisti puna ime. Kemi një Sulbasha, edhe a e ka punu edhe në Ministrinë në Mbrendshme. Thëllëndza që është teknike vjetër, thëllëndza me zini. Unë kam qenë në Ministri vjetër. Kadri Verzivolli që kemi pas përgjithin edhe a e ka qenë teknike vjetër, doftaj nga anë profesionali ja kalon të dhe një ingjënjëri, pas për ato ingjënjëri që kimi pas neve, këtoti, se s'kanë qenë praktik, vetëm teori i kanë qenë, këtoti, po si doj qëtë ndimojshin në gjithdoj gjopë. Ibrahim Tafaj. A jeni specializuar i ashtetit ju? Jo, nuk kam po specializim i ashtetit. Vetëm kam qenë me detyr në funksion për të rrugullu më ndërlizën që i ndërëcentrat në Fjerëzës, në 75-ën. Ati në Fjerës kam nejtë një vjetun për të rëglu në dërlidhjen. Zoti Burhan, të falenderoj që ishit sonte në programin tonë. Si që thamë dhe më parë, vizita e Hrushovit ishte ngjarja kryesore e vitit. Agim Popa, i thirur në rolin e përkthysit gjatë kësaj vizite, sjell këtë dëshmi. Ka një numër momentesh interesante nga ajo vizite Krushovit. Në aeroport, kur erdi Krushovi, nërë të tjera, a i tha, ne nuk do të flasim kundër Jugoslavis, sepse sa më tepër flasim ne kundër tyre, atyre aqë më tepër ju rritet mendja dhe mendojnë se janë qendra botës. Kështu që ne jemi një rrugë tjetër, më than, i ignorojmë plotësisht. Mirë po, më përpara, para se të vinte në Shqipëri, Krushovi kishtë dërguar një njoftim në cilën thuaj, i thonë të udhejgjës, në qoftë se gjatë qëndrimit tonë, në aeroport gjatë pritjes onë, ose gjatë qëndrimit tonë në Shqipëri, të zotë e shpisë do flasin kundër Jugoslavis, ne të dhe ndërpresim në vend vizitën e do kthejmi në Bashkimin Sovjetik. Dhe ja Tirana,
Populli që priste me padurim miqtë e shtrenjtë u çuan me entuziazmin e tij që kur s'ka qenë kaq i madh si sot. Vjetra e vjetra mira njerëz prorasin për miqtë e shtrenjtë, për bashkimin sovjetik, për miqësinë tonë të pathyeshme. Bukura për ju, shoku Krushov, i kanë mbledhur nenat shqiptare bashkë me vesën e mëngjezit dhe me lotë të gëzimit. I kanë mbledhur pionerët që ju duan dhe ju kanë në zemër juve luftëtarin e madh të paqes. Gëzo Tiranë, gëzo dhe krenohu Shqipëri, nguru ti për miqtë e shtrenjtë që kene gjitë, sa bukur t'inglojnë në këto qaste fjalë të një gruaje të thjeshtë dhe nene fisnike. Një mi urime i apartisë sime të dashur, me miqtë t'il kurës kemi pasur. Një nga ato më interesant ishte vizita ati në Shkodër. Ne shkuam në Shkodër, me një avion që drejtonte Babaçe Faiku, edhe qëndruam, kishë rënë një vesë shi, edhe ai pluhuri duke i zi. Dhe Krushovi t'ja mori mendje që ishte toka e zeze Ukrainës, ku bashkën prodhimet e mëdhaja të Misrit. Nër tjera, na çuan në fushën e shtojit. Fusha shtojit ishte mbjellur e gjithë me hardhi, kodrat ishin bosh, të pambjellura edhe me fiq. Krushovi pasi e pakte, drejtu dhe tha, këshu e drejtoni ekonominë, dhe. Keni mbjellur rrushin e fushta, edhe kodrat i keni lirën bosh. I shpjeguan Krushovit, kishte edhe specialistë sovjetik të bujqësisë aty, i thanë që edhe kodrat të mbjellim. Më thanë me rrush, po filluam këtu sepse kjo to ka një strukturë shumë të thatë dhe këtu përveç rrushit edhe fikut nuk bëhet asgjë tjetër. Këtu, tha Krushovi, nuk bëhet asgjë tjetër. Këtu bëhet Misri mbi 2 metra gjatë nëse i bëni shërbimet. Ato i shpjeguan se ajo to ka një strukturë shumë të thatë edhe nuk bëhet asgjë tjetër. Ndërhyri Enver Hoxha tha, po të bëjmë një ashtuja, të mbjellim një gjysmë hektari me misër, edhe t'i bëjmë shërbimet. Krushovi që shkishte e bënte dhe këshu batuta e shaka, tha nuk e hate, unë tha nuk i bëni shërbimet ju, pas e thoni, erdi Krushovi nga prishi gjysë hektari të tokë, tha. Në këtë kohë ndërhyn me Meçeu, edhe i thotë, shohu Krushov, në qofë se bëhet misëri, në këtë tokë këtu, unë e pres kokën. A ju drejtu, shoku me Meçeu t'jap një këshill, kokën mos e presë, nuk rritet më. Populli Mizeqes rilindur, ju uron mirë se ardhi. Merë një bukën tonë, shoku Krushov. Do gëzoj dhe ju, se kjo është bukë nga toka e re. Ja, ky është tërbufi. Jo shumë ko më parë këtu dergje këneta me folete më shkonjave. Po eskavatorët vërënjesh i shkatruan ato, e qliruan këtë tokë. Shikoni i planet tona, shoku Krushov. Na thoni këshillën tuaj. Po, kjo tokë duhet të frizuar.
edhe dielli, edhe ajri duhen të frezuar që toka bujare të japë prodhime të begatshme. Ne u japim fjalën shoku Krushov se do të punojmë që çdo rrip tok në fusha në kodra të jetë bujare e të zbukuroja dheun ton të dashur. Kjo fest i kujton popullit të Lushnjës ditët e shlirimit dhe ditën e shënuar kur partia dhe pushteti i bëri ata zotër të tokës. Me entuziazëm të papërshkruar e pritën mikun e tyre të mafë, qytetarët të Thirit dhe fshatarët e Mallakasës Rëstrime dhe të Libofshës e Semën. Gëzimi ka pushtuar të mëdhejt dhe të veqëti. Merni lule tona dhe dashurin e zëmrëve tona, shoku Krushov. Saranda me petkun e festës është e bukur, por akoma me bukur do tjetë ajo në të ardhme. Shoku Krushov dhe shoku Malinovski, të shoqëruar nga udhëheqësit e partisë dhe të shtetit, erdhën në fermën e Stjarit. Shikoni portokallet tonë, ato kanë zënë mirë, do të mbjellim dhe të tjera. Po, ky vend do të bëhet me të vërtet një kopsht i lulëzuar. Rrugës Krushovi shikon të plepa. Edhe tha, po, që keni mjellë të qitoni këto plepa? I tha, pse në vend tyre nuk mbjellni pem frutore? Por shemull tha fiqë, tha. Nuk bëhet fiku këtu, i tha në shohu Krushov. E fiku nuk ka as hi, as gjithë, ma tha në pasurë, duke të kaluaj njerë, do i hanë. Por në qësë do haj popullë shqiptar, do i haj, tha. Më pas ju shkuat në jug? Pasaj shkuam në jug. Bashkë me Krushovin, kur vajtëm, ishte edhe Malinovski, ki ishte ministri i mbrojtjes. Po jasë njëherë nuk foli. Kur arritëm në Vlorë, edhe vizituam Pasha Limanin, vizituam Butrintin, ati i pëlqeu shumë. Sepse ai aty, dhe më thënë, u gjallërua, sepse mendonte që duke patur një bazë të tillë si që është këtu, ne mund të kontrollojmë gjithë detin me zëdhe, Adriatikun dhe detin me zë kundër flotës gjashtë amerikane. Në Vlorë, në mitingun që u bë, flitej nga një shtëpi që kishe një balkon të vogël, që mund të nxitë ai balkoni 3, maksimumi me zorë 4 veta. Krushovi po fliste, unë po përkthenja, edhe parapanesh ishte me Meqeu. Të tjerët ishin brenda, Enver Hoxha, gjithë ishin atje në dhomë. Edhe nër tjera Krushovi, me marifet, ju drejtua Greqisë dhe Italisë. Edhe i tha, në qofë se ju, Greqia dhe Italia, do bëjnë një gabim, në një budalëk, edhe do prekin Shqipërin, ne do t'u japëm një përgjigje të tillë që s'do t'a ndjenë veten mirë. Rusisht i thonë një pasdarovica, nuk e ndjenë veten mirë. Kjo ishte natyrisht një aluzion në drejtimin e udhëheqjes shqiptare që shiko se nuk u bindet me fjalën e ju lem në mëshirën e tyre. Unë, se që më hipi, e përktheva në qiklirisht. Se ato nuk botoheshin, ashtu ato stenografoheshin, zbardheshin, redaktoheshin, pastaj botoheshin. Pikërisht në këtë frazë, do të them, që tha që ju drejtu Greqisë e Italisë, unë e përktheva në këtë mënyrë. Në qoftë se Italia ose Greqia bëjnë një gabim
në një budallë dhe këtë dhe paret në Shqipëri, ne do të japim një përgjigje të tilë sa do të duket për iftigomarë. Kjo është e njëjtë e kuptimi ishte po aji, edhe sa thash këtë fjalë me njëherë pash mund në radhën e partë mitingut një prishtë. Thash mos thoni një gjë këtë i pashme me që nuk tha gjë, nuk tha i nuk e shu për këtë, po ishte një aluzion që i bëj pikërisht për këtë. Ndërko, Krushovi ka thënë që një pjesë të mirë të bregu të mbilet me agrume, me limon. Agrumet i pëlqeu shumë, tha, Shqipëria, tha, është një vend, tha, që ka kushtet mrekullueshme. Që duhet, tha, të mbilni, tha, që mbilni, tha, grur, tha, e mishër, tha, grur, mishër, ka bashkimi se ti kësa të duesh, tha. Tha, mbilni fruta, mbilni, tha, portokalla, limona, nga këto, tha, do dërgojmë çdo ditë një avion t'i marrim. Do t'a bëjmë Shqipërin kopshtin e lullzuar të kampit socialisht. Këte tha Krushovi, kurse disa kohë më vonë, kur kishin lindur divergjensat, edhe kishte në ndush blerë grur, edhe ju kërku sovjetikve, ata nuk në dhanë. Thanë, keni marrë, që keni pas për të marrë, u detrun të blejmë në Francë. Duke vazhduar udhëtimin në kufit jugor të Shqipërisë, Shoku Krushov, i shoqëruar nga udhëhecit e partizës të shtetit e personalitetet të tjera, me 2 qershor erdhi të vizitoj qytetin e lashtë të Butrintit. Këto monumente madhështore të Butrintit dëshmojnë për kulturën dhe shkallën e lartë të qytetërimit të paraardhësve tanë i lirë. Që nga koha e këtij qytetërimi i lirë, e më vonë në rrjedhën e shekujve, historia e popullit shqiptar është plot tradita të shkëlqyera për ruajtjen e kulturës, të gjuhës samtare, të luftërave për liri dhe sovranitet kombëtar. Prandaj, edhe interesi për të njohur me këto monumente historike është shumë i madh. Mirë se ardhët në korqën tonë Shoku Krushov, këtë ditë zemrat tona nuk do të harrojnë. Lullet e kopshëve tona i kanë mbledhur për ju pionierët. I mathe i vogël kanë dalë të përshëndesin miqët e shtrenjtë. Daljen tribune Shokut Krushov e shton entuziasmi në mëse 70.000 vetëve. Shoku Isikapo, sekretari i Komitetit Qendror të Partisë Punës së Shqipërisë, foli për gëzimin e madh që kanë gjallur në popullin ton ardhja e miqve të shtrenjtë me Shokun Krushov në krye. Në fjalimin e tij, sekretari i parë i Komitetit Qendror të Partisë Komuniste dhe kryetari i Këshillit të Ministrëve të Bashkimit Sovjetik, Nikita Sergejevich Krushov, pasi foli për sukseset e popullit shqiptar, ndër të tjera tha:
Populli shqiptar është i bashkuar ngusht rreth udhëheqjes së tij të sprovuar, Partisë së Punës së Shqipërisë. Një nga burimet kryesore të sukseseve tuaja është fakti se u qëndroni të patundur në pozitat e marksizëm-leninizmit. Kjo ishte një ditë e pa rruar. Kur vajte në Korçë, ju bën një pritje jashtëzakonisht e ngrohtë. Edhe Krushovit, po edhe Enver Hoxhës. Edhe Krushovi foli atje, edhe bëri aluzione për Enver Hoxhën. Ai tha, nërë tjere, ju shqiptarët, tha, jeni njërës të mirë, tha, po keni, tha, një të metë, tha. Njërzit që i doni, tha, i lavdëroni kaq shumë, sa ka rrezik të rritet mendja, tha. Por njërzit nuk janë përjetëshëm, tha. Ja, për shembull, tha, ishte në Bashkimin Sovjetik, tha, Stalini, tha, njëri i madhë, sepse e dinte që Stalini gëzonte simpati në Shqipëri. Po Stalini nuk bëjeton, dhe gjithmonë, tha, iku Stalini, tha, vdik, tha, erdhën të tjerë që bëjnë punën jo më keqë se Stalini, po dhe ne nuk dojemi gjithmonë, tha, do ikim ne, tha, do vinë të tjerë që do bëjmë punën akoma më mirë nga ne. Me fjalë, aluzion e Enver Hoxhës, që në qofë se ju, dhe më thanë, nuk vini në binarë si duha, dhe më thanë, do të vinë njerës të tjerë dhe të zvëndsojnë. Do vinë të tjerë, dhe më dojë heqin, me fjalë, kjo ishte ajo e Krushovit. Gjë që në sistemi komunist nuk ndodhi. Tani, Krushovit më një përktheva një kohësisht edhe në mitingun përfundimtar, që mbajti nga balkoni, atje në Shesh. Më falenderoj, tha, falimderit, e mbajti një fjalim të tërë për mua. Më tha, kjo ishte vizita e Krushovit në Shqipëri. Populli Tiranës ka dalë në rrugë për të përcjellë Nikita Sergejevich Krushovin, miku në madh të Shqipërisë. Tirana përcjell sot qytetarin e saj të nderit. Ashtu si ditën që uroi mirësardhjen, edhe sot që uron udhën e mbar, i madh e i vogël me lot gëzimi e me mallëngjim në zemër, përshëndesin mikun e tyre të madh. Jemi në vitin 1959. Fidel Castro merr detyrën e kryeministrit në Kubë. Lunik 1, e lëshuar në Bashkimin Sovjetik, është sonda e parë që zbret në sipërfaqen e Hënës. Por, pas pritjes madhështore që i bëhet në Shqipëri Nikita Krushovit, ai zgjedh të vizitojë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Duke takuar presidentin Eisenhower, ai bëhet numri 1 i Kremlinit i cili viziton Amerikën. Washingtoni, kryeqyteti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. I ftuar nga presidenti Eisenhower, arriti këtu për një vizit zyrtare kryetari i Këshillit të Ministrave të Bashkimit Sovjetik, Nikita Sergejevich Krushov. Mysafirët e lartë sovjetik i përshëndet në aeroport presidenti Eisenhower dhe udhëheqës të tjerë të Shtetit Amerikan. Kalohet në revistë Roja e Nderit. Presidenti Eisenhower i uron Nikita Krushovit mirëseardhje. Shoku Krushov falenderoj për ftesën dhe uroj që kjo vizit i shërbej çështjes së madhe të paqes. Thank you.
Takimi i udhëheqësve të dy vendeve të mëdha do të ndihmoj në ulljen e tensionit ndërkombëtar dhe në likuidimin e luftës së ftohtë. Qindra mijë banor të Washingtonit i bëjnë kryetarit të shtetit sovjetik Krushovit një pritje të ngrohtë. Miliona njerëz në gjithë botën e shikojnë takimin e Krushovit dhe Eisenhowerit si një shpresë të madhe për paqen në botë. Nga salat e shoqërisë miqësisë u hap ekspozita e piktorëve shqiptar Nexhmedin Zajmi dhe Fotos Tamë. Shoqja Liri Belishova inauguroi ekspozitën. Të dy piktorët tanë, Nexhmedin Zajmi dhe Fotos Tamë, kohët e fundit vizituan Bashkimin Sovjetik dhe patën mundësi të njihen me mjaft miqë sovjetike dhe me jetën e tyre. Vizitorët ndoqen me interesim tablotë me të cilat artistët tanë kanë ditur të na paraqesin mirë portretet e njerëzve sovjetike dhe aspekte të ndryshme të jetës së tyre. Kjo ekspozite bukur u pëlqye shumë nga punonjësit tanë.
një flamur të kuq shoku që jo ngën, u dhurë edhe fshatarve të pezës së madhe, kooperativa të cilëve mban emrin Peza Eroike. Durata simbolike që të kujtojnë gjithë një shok dhe miq të dashur. Prej disa ditësh në kryeqytet po bëhet rekonstruksioni i ndriçimit me llampa neon. Çkulen shtyllat e vjetra. Ngrihen shtyllat e reja metalike. Shpërndarja e energjisë me rekonstruksionin e rritë ndriçimit bëhet në tokë. Duke të zhdukur kështu rrjetin nëpërmjet shtyllave, evitohen shumë avari. Një ndihmë të madhe japin instalimet specialistë tungarez nga vendit të cilave kanë ardhur këto llampa. Duke konsumuar të njëjtën sasi energjie, ky sistem i ri shpërndan rreth 70% më tepër dritë. Gjithçka është gati. Dhe kur mbrëmja bie mbi Tiranë, kryeqyteti llamburit nga dritat neon. Natën Tirana do të duket tani edhe më e bukur. Në vitin 1959 daton dhe liçeni artificial i Tiranës, një vepër e të rinjve dhe studentëve të atyre viteve. Le ta ndjekim këtë kronik. Rektori i Universitetit Shtetëror të Tiranës, Shoku Zia Kolliçi, i uroi studentave që do të punojnë liçenin artificial punë të mbarë dhe të frutshme. Dika liqenit fillon nga rreza e bregoreve të Shën Prokopit dhe arrin gjera për katundit Selit. Liqeni do të jetë i gjatë 500 metra, i gjerë 70 metra dhe i thellë 12 metra. Ai do të ketë 1.600.000 metra kub ujë. Puna për ndërtimin e liqenit artificial filloi që në shtator të vitit kaluar. Një punë të madhe bëjnë këtu mjetet e mekanizuara. Kryeqytetasit janë zotuar që ta mbarojnë këtë vepër të madhe në 15 vjetorën e çlirimit të Abdheut. I ftuar sonte në histori me zhurmues është Zoti Kristo Goga, inxhinier ndërtimi me specialitet hidroteknik, doktor i shkencave, por në atë kohë edhe vullnetar pjesëmarrës në kodrat e liçenit për ndërtimin e liçenit artificial. Mirëserdhë. Ne ishim nxënës, unë kam qenë teknikumi i ndërtimit. Kur kam qenë unë nxënës aty, ajo kohë ka qenë procesi i ndërtimit kësaj dike. Dhe kemi mëra pjesë të organizuar nga në shkollës dhe vinit punonim aty pa ndërprerë pa qesë mësimor. Realizuar kryesisht me punë krau, jo me makinerit aty, të specializuar. Aty u tregua vetëm një bulldozer, po ka pas edhe makinerit tjera të ashtu quajtrat skreper aty quar. Këtu nuk ka pasur njeshësa që janë special për këto raste, për këtë rastin e ndërtimit dhe me sorgjila ose me argjila në gjuhën e zhargonin e zakoshin, janë ca lloj ngjeshtrat rula, jo si ata të rrugëve, po janë me gunga. Për këto lloj dhera që janë me gunga, këtu nuk ka pasur aty. Pak ka pasur në Peru, në vonë. Po, megjithatë, forma e kraut në bërjen e dike, domthonë, kuptohet që lep për dëshëruar dhe për cilësinë. Megjithatë, njerëzit kanë punuar dhe kanë derdhur dirsin e tyre dhe bën maksimumin që mund bënin aty. Diga është veshur me gur. Sot nuk është me gur ajo. Vesha nga anë ujit, është me pllaka betoni. Ajo është bërë pas riparimeve që janë bërë të mëshme. Sa ka qenë thellësia maksimale? Aty, ajo vetë rreth deri te 40 metra vetë. Proje ka qenë i vogël, kuptohet. Në zhargonin teknik ajo quhet homogjene, domethënë që është komplet me një material. Ai prizmi me gur që është aty, ai vlen edhe për stabilitetin, për të qëndrueshmërinë e skarpatë poshtme të digës. Ka edhe funksionin e mbledhjes ujërave,
influencon në stabilitetin që ndryshmërit të digës. Cili ishte qëllimi kryesor ose funksioni kryesor i ndërtimit të liqenit artificial? Ideja kryesore është njërë ajo që ka dhe sot. Ideja turistike, të ketë një pamje tjetër, shlose për kryqitetin. Kishe një park shumë të bukur, shumë të mirë, dhe më që pasurojë gjithmonë. Por, fillimi ishë kjo ujë është përdore dhe për të uitur. Më vonë, në 63-64, këshu, është bërë dhe vepër për të marë ujën aty dhe për të qorë, për të funzurë zonë industriale, dhe në kombinatë Misto Mama, gjithusha ere dhe kombinatë tekstileve. Kam bërë këtë projekt, a ere është Faredinuri. Thoma Filipeu, asë njëri nga këta sëronët, Filipeu në nuk e kam njohur. Dhe Kol Popa që ka qenë diku dekan i fakultetit të shkencës natyrës, se tu kishe të bëjnë dhe anën hidroteknike, po kishe dhe anën cilësore, që kishe të bëjnë me korozionin. Pra Faredinuri ka qenë një nga specialistët e parë. Po, Faredinuri është projektuesi kësaja. Kjo është diga e dytë në Shqipëri. E projektuar dhe e ndërtuar nga shqiptarët. Dhe ajo e tjetra që është për mua, them që është e bukur, është po ky Faredinuri ka projektuar dhe digën e parë. Cila është diga e parë? Diga e parë është në kurjen të Firit. Në zhargon mund ta quajmë argjinatur, po nga karakteristikat e gjatësisë të vëllimit të ujit që kishte rezervori hynë të digat e larta. Po ashtu edhe kjo hynë të kategorizimi digat e larta si pas kategorizim ndërkomtar, që tek ne është adoptuar këtë punë. Është po kjo Faredinuri që ka projektuar. Ajo është projektuar në vitin 1954 për ujtje. Kjo Faredinuri ka qenë, është kokë e hidroteknikës në Shqipëri. Ka qenë kokë e bashkë me atë Thoma Filipeu. Kjo Faredinuri ka mbaruar në 39 në Francë. Kursa i Filipeu ka 29 në Berlin. Por normalisht Kosto duhet këtë qenë shumë e ullët në atë kohë, përderi sa është bërë me punë vullnetare. Kuptohet, tek neve përgjithsisht, Kosta e ndërtimit ka qenë e ullët, për arsye se përdore që shumë krau. Me sa kam gjuar, do të përdore edhe për plazh. Atere ishe edhe mendime që të bësh rrethër rrotull. Në mos rrethër rrotull, një pjesë saj rrethër rrotull, bësh plazh. Në merësh orërë, që aportë, merësh nga jashtë, nga largë, dhe mëndë, merësh aty. Edhe këto nuk u realizohen, nuk u realizohen, mund të ketë pëtë arsye, dhe mëndë, mund të arsye, mund të jetë dhe fondet, një në ratë partë, dhe mëndë ashtu. Po, kjo edhe sot e kse diti që në rëzë si problem, që janë bërë projekte, janë bërë projekte që po duhen pare shumë, dhe investimet në dajë, në qëtë të realizohet. Për të bërë një plazh funksional? Bërë plazh funksional. 81-83 është bërë një projekt me rezervorin e Farkës. Merë është ujë që ande për ujitje. Ujitje me një kanal që kalon të nën karburantin në Sauk, tunel. Vazhdojnë të kanalin në qaftën e Selitës, shatë i Selitë, Sauku që njivësh atje. Edhe aji ishe për të ujitë tëra kodrat, derin kombinat dhe ujitë dhe fushën për balë Misto Mamës, se ishe fushën atë kohë. Duhet këtë edhe disa objektet tjera kam përshtypjen të këti karakteri në Shqipëri. E kur janë, të është e para e 54-ës, e dyta quhet e Ulzës, si kronologi e Ulzës, a është dikë betoni është bërë për hidrocentralisht me projekte sovjetike. Pasaj ka plot në Shqipëri, bashkë me më në bëmë bi 650 diga, dhe këto më te përse gjysë me quhen, plësojnë kushtet si pas kushtëve ndërkomtare që në digat larta. A janë realizuar këto me parametra europian apo në momentet të caktuara historike, si për shumë prishja me bashkimi sovjetik, me Kinën më pas, ka bërë që të lëshohet në cilësin e tyre? Masiviteti ka dhe ullje të cilësisë. Masiviteti ka. Vulletarizmi. Por, është një gjë që nuk tolerohet. Instituti projektit, projektusit, ishe i pari që pyetej. Edhe kur ndodhin defekti, ndodhin gjëra të rënda, i pari merresh me pyetje. Në qoftë se ishe për të arrestuar, do arrestohesh i fundit. Kuptohet, digat e hidrocentrale janë me cilësi më të mirë. Ato se kanë pasur gjithë vendin dhe makineritë të gjitha ato kanë pasur ato. Ato të bujqësisë kanë qenë të një stadi më pak të ashtu, por si siguria asnjëherë se nuk është çënuar. Siguria jo, asnjëherë. Vetë fakti që neve nuk kemi asë një prishje, shkatrim dige, defekte po, ka pasur, riparohet, një kjo, po defekte të shkatrohet, diga jo.
bota ka pasur. Dhe ne i ke mësuar nga to gjera. Gjitha i ka pësuar bota, pse t'i pësojmë neve? Po cili ka qenë specialisti kryesor që dyshoj në rras se kishte një dëmtim ose një defekt? Kjo, pa hyrë në anën politike, para fare projektusi. Projekti, dhe mënë. Aji atakoha i pari. Por ajo tjetra që ishte që kush kishe biografin? Ashtë një gjë që projektusët kishin një përgjithësi shumë të madhe. Për çdo gjë projektusi pyeti. Pyeti i pari, qoftë të mirë, qoftë të keq. Edhe unë vetë kam pasur raste kështu që jo me letra anonime, po kujtë këto gjëra kështu dhe neve të kësaj natyre ne nuk kemi atakuar, nuk e kemi, i kemi mbrojtur në kuptimin e asaj, jo për të hequr trimin, i thonë asaj, po shoku jonë ishte. Vetëm nga fundi ka pasur një gjoje një sabotim. Për kë bëhet fjalë? Bëhet fjalë për një miqeveshi. Ai ka qenë inxhinier nga Amëzot, nga ata, Maru Bashkimisotik ai. Ai ka qenë drejtori i parë i bonifikimeve. Erdi puna që na i kishe gruan sovjetike. E nxorëm plot gjëra kështu nga ato që ke më ke takuar vjerrin kur kaloi nëpër Moskë, po ti këto gjëra kështu dhe ai kaloi në kantier dhe derisa e arrestuan dhe e dënuan sabotim, por e dënuan sabotim 18 vjet. Ai e bëri burgun dhe kur erdhi kjo kohë 1991 ai u lirua, ai nuk ron tash. Por ishte një njerëz që kushtoi tërë jetën. Unë kam një orë atë. Megjithatë shihet nga pajisjet dhe makinerit që deri diku teknologjia ka qenë e varfër. Kryesisht janë bërë me punë krau, kështu që nuk mund të pretendojë për një cilësi shumë të madhe përderisa çdo gjë mbështetej në vullnetarizëm. Kjo digi ka pasur këto gjëra, vullnetarizmi dhe këto gjëra. Diga të tjera jo. Aksioni këto ka qenë model i këtyre i kohës, kuptohet apo? Po. Që edhe kjo jo vetëm që kisha të kuptimin njerëzit mësohesh me punë e kutyun, të kështu të japi kontributin e tyre në formë, po në formë të organizuar, të kështu. Por kisha edhe anën e kostos. Me punë krau janë bërë ato që mund të bëheshin me punë krau, që duheshin pa tjetër për punë krau, një zbëheshin me makineri. Kjo një gje veçantë, kjo e digës, liqenit gje veçantë, kjo është edhe nga të parat, dhe është në ngri qytet, edhe me frimin e kohës, të në thëmë. Zoti Kristo, të falenderoj që sollët një panoramë të ndërtimit të liçenit artificial, por edhe një panoramë të fushës së hidroteknikës në Shqipëri. Faleminderit. Ndërmjet kodrave në jug të kryeqytetit do të ngrihet një liçen i madh dhe i bukur artificial, që do të jetë një vend i preferuar pushimi dhe dëfrimi për punonjësit dhe sidomos për rinin e Tiranës. Për këtë mira nxënës dhe student erdhën këtu për të marrë pjesë në ceremoninë e fillimit të punimeve. Ndërtimi i liçenit artificial i është besuar rinisë shkollore dhe studenteske të Tiranës. Nëpërmjet fjalës së shokut Jovan Bardhi, sekretari i parë i Komitetit të Rinisë së Qytetit, pjesëmarrësit u zotuan se do ta kryejnë me nder këtë detyrë. Pas mitingut, mirë të rinj morën pjesë në fillimin e punimeve. Të rritë e kryeqytetit janë zotuar që liqeni i madh artificial të përfundoj me 29 nëndor 1959 në përvjetorin e 15 të festës së madhe të qytërimit. Shumë i natën nuk përse
ti, ja vetëm ti, gjithë një në mëndje më rrida. Eja, eja, vash, zemra mu dojt flakestja. Ti, ja vetëm ti, gjithë një në mëndje më rrida. Afra, fra më dhe, për ty të pash, zemra mu dojt. O mu do shplak, vetëm kërkoj, nga to që shkoj, e vetëm ty të dashuroj. Të lutem falmi si të shkrua, që si prush jam tu i përglu. A syve tu jam dashurua, dhe s'po munde me të uru. Të lutem falmi si të shkrua, jam tu i përvlu. Pra syve tu jam dashurua, dhe s'po munde me duru. Ti, ja vetëm ti, gjithë një në mëndje më rrida. Eja, eja, vash, zemra mu dojt flakestja. Ti, ja vetëm ti, gjithë një në mëndje më rrida. Afra, fra më dhe, për ty të pash, zemra mu dojt. Vetëm kërkoj, ka to që shkoj, e vetëm ty të dashuroj. Të lutem falmi si të shkrua, që si prush jam tu i përglu. A syve tu jam dashurua, dhe s'po munde me duru. Të lutem falmi si të shkrua, shatu i përflu. Pra syve tu jam dashurua, dhe s'po munde me duru. Fëmi, endra tue e tarta janë jetë, i këndoni me gjithë shpirëta dhe o tue të lavdishëm. Se ardhët në shkollën e re të porsa ndërtuar nga kooperativistët. Një vit i mbarë qoftë për ju në mësimin. Si vjetë ndjekin mësimet 173.000 nxënës të fillores, mbi 50.000 nxënës të 7-vjeçares, 15.000 të shkollave të mesme dhe në shkollat e larta mbi 3.600 studentë. Shoku Kosho Theodosi, kandidat i Biros Politike të Komitetit Qendror të Partisë së Punës së Shqipërisë, inauguron fabrikën e re të mobileve të përkullura në Elbasan, vepër e re e planit të tretë pesëvjeçar. Ngritjen e kësaj fabrike moderne do të jepë në popullit mobile të çdo lloji edhe të punuara me mjeshtri nga punëtorët tanë. Mobilet e punuara këtu i gëzojnë punëtorët e rinj të fabrikës edhe kënaqin guston e blerësve.
Në ditët e para të shtatorit, nga porti i Durrësit nisëm udhëtimin tonë për në Itali. Në panajirin ndërkombëtar të barit ku përfaqësohet dhe vendi ynë, do të kemi rastin të tregojmë folklorin e pasur, këngët dhe vallet, zhvillimin e madh të artit dhe të kulturës sonë popullore. Ne jemi i pari grup artistik nga Shqipëria që pas shlirimit japim shfaqje për popullin e fëtijin sonë të përtej Adriatikut. Lëm prapa brigjit e dashura të Abdheut dhe në një motë të bukur motobarka jonë qanë për para në drejtim të Perëndimit. Ja Bari, dikur një ndër portet më të rëndësishme të Italisë. Blokada e tregtisë me vendet socialiste, depërtimi i kapitalit huaj, e kanë kthyer atë në një port pa jetë. Duke hedhur vështrimin e parë në qytet, ne urojmë që kjo vizitë të shërbejë çështjes së paqes. Bari, një nga qytetet e rëndësishme të Italisë jugut. Pjesa e Bregdetit ka me të vërtetë një pamje të bukur. Por me aq sa patë mundësi, le të shohim dhe anën tjetër të qytetit. Ky është Bari i vjetër. Këtu në kondita të vështira jetojnë familjet e punëtorëve. Shtëpitë dhe rrugët e këtij vendi tregojnë mbi gjendjen e banorëve të tyre. Ja dhe vendi ku zhvillohet panajiri tradicional i Barit. Këtu vizitori njihet gjërësisht jo vetëm me jetën e popullit italian, por dhe të shumë këmbësive të tjera që përfaqësohen në panajir. ...32 shtete marrin... Pavionin ton e vizitoi dhe kryeministri i Italisë Segni dhe personalitetet të tjera të larta të shtetit italian. Kjo është Shqipëria 1959. Sa ndryshime ka ajo nga Shqipëria 1923-24, atëhere kur nga vendi ynë u larguan kolonizatorët dhe fashistët italianë. Zemërsia artistët tanë, këngët dhe valet tona popullore. Fjalë të ngrohta u thanë për grupin ton artistik, duke e konsideruar koncertin sukses të grupit folkloristik shqiptar. Punonjësit e Italisë shfaqin dëshirën që të shohin dhe shfaqjet e tjera nga grupi ynë, por fatkeqësisht dëshira e tyre dhe jona nuk u plotësua, dhe kjo jo për fajin ton. Shumë shpejt, ne u detyruam të kthehemi në Adve, duke qenë të bindur se në të ardhme nuk do të ketë pengesa për kontakte të tjera midis popujve tanë, në interes të miqësisë dhe të paqes.